Në këtë kompleksin që shihet prapa nesh, i cili ndodhet në Lipjan dhe shumë afër me qendrën e Lipjanit, e kemi banesën 123 metër katror, e cila ndodhet në katin e 4 të banimit. Ka një organizim të shkëlqyer, është e posa finalizuar dhe jemi duke ofruar me një çmim shumë të arsyeshëm. Ndërsa hapësira që shihet këtu e pandërtune është komplet hapësirë e gjelbërt dhe vjen edhe me parking të jashtëm, për shkak që kushdo që vjen, qoftë nëse ju i keni dy vetura ose ndonjë musafir juj, me pas ku parkohet. Qasjen e keni direkte në rrugën e kësaj zone dhe banesa vjen me një çmim prej 750 euro për metër katror. Kontratën e realizojmë te noteri. Krejt çka duhet është një telefonat nëse dëshiron me ble banesë, vetëm 15 minuta që shtojnë të Lipjanit, prej Prishtine. E këto vetura që shihen prapa nesh janë duke dalë direkt në rrugën kryesore Lipjan Shtime. Vetëm 100 metra e ki qasjen për me ardhë deri te objekti ku ndodhet edhe banesa 123 metër katror. Po e vreni, qasje direkte, objekt vetëm 4 kat, etazhitet i ulët, sikur me konë një shpi, të tilla i kem bërë edhe shtëpijat para lufte.